Gjykata e Durrësit vazhdon të stivoj çështje të ndryshme penale dhe civile, kjo për shkak të fluksit të madh të dosjeve drejtuar këtij institucioni. Ngarçi është krijuar pasi gjyqtarët duhet marrin përsipër edhe çështjet në kavaj. Kryetaria e gjykatës Joana Qeleshi thotë se vetëm gjatë vitit 2018 numri i dosjeve të pashqyrtuara rezulton 339 më shumë se 2017. Në ndarjen e çështjeve civile dhe penale, në krahasim me vitin 2017, numri i çështjeve penale është rritur ndjeshëm, duke qenë se është rritur dhe numri kërkesave që vijnë dhe shqyrtohen nga gjyqtarët e instancës paraprake. Dhe megjithatë duhet theksuar se vetëm numri i çështjeve civile pra ka pasur rreth 400-350 çështje më shumë civile në vitin 2018 në raport me vitin 2017. Edhe prokuroria përballet me ngarkesë të madhe, ndërsa drejtuesia e institucionit ngre shqetësimin e kthimit të dosjeve për hetim. Është difishuar apo drejtuar koha kur që prokurori i harxhon në gjykatë lidhur me pjesëmarrjen në shqyrtimin e kërkesave, gjithashtu duke kërkuar mirëkuptimin në ato raste kur veprimi hetimor për cilën ka dosja nuk është shkencësor dhe nuk i vëshon mënyrën e përfundimit të gjykimit. Dhe gjithashtu për sa i përket kërkesave për shkruarje të masave sigurimi të referuar në 261 të Kodit të Procedurës Penale. Një tjetër problematikë është mungesa e infrastrukturës e nevojshme në salla për zhvillimin e seancave gjyqësore.